Mavjosje dhe shenja kafshimi kapet mat mësuesi përbindësh që abuzonte seksualisht jo vetëm me nxënësen e tij. Një mësues zbuloi dyshime të tmerrshme për një koleg kur një nxënëse i tregoi asaj mavjosjet dhe shenjat e kafshimit që ajo tha se ishin bërë nga mësuesi i shkencës. Pasi shkolla u njoftua, Elias Gordon Farley, 26 vjeç, u mor në paraburgim. Ai refuzoi të fliste me tuesit, por tani po përballet me akuza. Ai akuzohet se ka ngacmuar nxënësen duke përdorur Google Docs dhe më pas ka filluar një marrëdhënie seksuale me të në shtëpi dhe klasën e tij. Akademia Hebraike e Donna Klein, kur ai dha mësim, deklaroi se po i qasemi kësaj situate serioze me kujdesin maksimal duke mbajtur mirëqenien e studentëve, fakultetit dhe familjeve tona në plan të parë. Shkolla e pezulloi menjëherë mësuesin e shkencave ndërsa raportoi akuzat tek shërbimet e mirëqenies së fëmijëve. Sipas hetuesve, Farley u përfshi në akte seksuale me një nxënëse në ambientet e shkollës dhe në shtëpi. Ai dyshohet se përdori Google Docs për të ngacmuar nxënësen dhe duke ndar lidhjen me të në mënyrë që të mund të komunikonin me njëri tjetrin. Adoleshenti u tha hetuesve se dyshja filloi të bisedonin vitin e kaluar shkollor dhe më pas u lidh nëpërmjet Google Docs gjatë verës. Dokumenti i Google thot oficerët përmbante përmbajtje seksuale eksplicite me shënime që përshkruanin akte seksuale dhe plane se kur dhe ku do të ishin në gjendje të takoheshin privatisht. Vajza u tha hetuesve se marrëdhënia e tyre u bë fizike në shtator me akte seksuale në zyrën e tij në klasë. Ai dyshohet se e preku atë nën rroba në një nga takimet e parafizike, të cilat u përshkallëzuan gjatë disa javësh në akte të tjera duke përfshirë marrëdhënie seksuale. Policia tha se gjeti çarçaf, mbështjellje prezervativësh dhe mobilje që përputheshin me atë që ajo përshkroi.